manitshme. Kjo ndodh vetëm një herë. Ma duhet me një herë të përhap lajmin, për pak po thuaj se dolëm huq. Ngjarja e madhe. Kjo ishte argëtuese, e din, hedhja e goralecëve. Dhe tani, duhet ta pranoj, e ka humbur magjepsjen. Duhet të ketë diçka tjetër, diçka më shumë. Në kupton se ku e kam fjalën? E ti çfarë mendon, ha? Ndoshta mund të shkojmë të bëjmë alpinizëm. Alpinizëm? Ajo është shumë mirë, në pjesët e paprekura të natyrës. Ja. Vjen nesër gjatë lindjes së diellit, eklipsi diellor, është e vërtet. Gjëra të tilla ndodhin çdo 100 vjet, ndërsa neve për pak do të na ikte. Duhet të paralajmëroj popullin me një herë. Kjo është ngjarja e shekullit. Jam i qetë, jam plotësisht i qetë, nuk jam i qetë. Shoku im, nesër dita do na filloj herët. Sa herët me saktësisht? Dhe a do të ketë kafe me qumsht? Qiko! Hej, shoku! Qiko, mbrojtje e të syve, nuk kam aretinat e djegura! Kjo është super. Shihemi në mëngjes, natën e mirë. Gjumë të ëmbël, shok! Rash, çfarë po ndodh? Vetëm e kontrolloj alarmin! Aha, e po, natën e mirë. Çfarë ndodhi tani? Më fal, e kontrolloj alarmin tim. Në rregull. Qiko, apo fle? Po përpiqem. Asu nuk mund të fle, as pak. Vetëm imagjino, Qiko, kjo ndodh një herë në jetë, ndërsa ne do e shohim, nuk është e mahnitshme. Mrekullia e vërtetë e natyrës, nuk mund të shpjegojmë këtë nipërve. Urën qesa pak, të them të vërtetën. Po, por së pari duhet të flem, apo jo? Ma larbua, shoku. Vazhdo të lëvizësh dhe së shpejti do të jesh në rrugën për në qytetin e gjumashëve. Po, por problemi vetëm është se jam i lodhur për të fjetur. Hajde, vëlla, gjëre gjakun të lëviz. Vetëm mendo se sa i bu do të duket bari kur më në fund do të shtrihesh. Krash, vërtet mendon se do të funksionoj kjo? Dhe kjo, eklipsi ndodh në lindjen e diellit, ndërsa ne nuk kemi fjetur ende. Nëse nuk flem mjaftueshëm, do ta lëshojmë aventurën nga dora. Majtas gjatas, vazhdo. Majtas gjatas, vazhdo. Majtas gjatas, mos u tërdo. Qëllimi ynë është jemi raskapitur. 1, 2. Ja. Kujdes, ndalo. Në vend të lirë. Çfarë kanë ngjarë me dy ushtar? A i dini se sa është ora? Kam hipur në lokomotiva shumë të bukura në karrierën time. Asgjë nuk është si një gjumë i gjatë në një tren të gjatë. Të lëkun nga një ranë në tjetrën, beshe? Çu. Arlen, nuk ndalova së pari çu, dhe megjithatë nuk mund të fle. E çuditshme, unë gjithmonë ja dal. E po prita mendoj dhe të do të tregoj. Ndoshta për 1 orë ose 3. Zgjohu, Qiko, është gati koha. Hajde, shoku, zgjohu. Eklipsi diellor do të ndodh vetëm për pak minuta. Hajde, shoku, pasi ta shohim këtë ngjarje shumë të rrallë astronomike, mund të flem gjithë ditën. Është koha të kthjellesh.
Mirë? Një herë në 100 vjet, ndërsa ne jemi këtu për të dëshmuar atë. Jo është e mrekullueshme, Chico. E kam të vështirë ta besoj. Është më mirë se të jetë zguralec nga ura, se dia më kupton, ha? Чу-чу. Чу-чу. Чу-чу-чу. Чу. Чу-чу. Чу-чу.